Jemi këthym pjesën e dytë me këto që s'm ka kohë që sa në emision. Ku e konë? Unë Prit herë, prit. ku jem konë, Ka zëjo shaki që të mbuzë, kështë ka hangër? jes guxoj me kallëzu. Se më atë ka unë kështë më shefë sa qysh? Të këta opozita, Opozita? opozita. Se janë së shka të më të hangër tash pozita. Po janë bon tash agresiv, këta po menojnë që janë bo me Albin Kurtin e më kanë kafshu. Për i me, ha? Wallahi, A u ko femën a moshkull, ta di? Ja, moshkull se e pela i kandidati për president në Amerikë që fitoj atje. Po? U dollë si moshkull. Jo, mëre. Wallahi. Se dhe ka për këtyne që janë moshkull, ha? O, me zvetë në parlament kena. A janë shumë? Kodja, Mil. mashallah. Me ta hi ma shpejt në Evropë, më s'harra. Me këta që janë qështu moshkull, ha? Qështë dhe... Në qeveria, a ka në jo në qeveri, që është moshkull? Mashallah ka. Mashallah ka. Mashallah ka. Gëzuar me lajmë zeka të kena thirë sonde për dy arsye. Edhe grenellin e kem moshkull. Këtë ambasadorin Amerikan, po, loj. Po, a ka provu kush pejtonëve? Jo, po është burë mbi burë, hajde gëzuar. Krejt senet dhe bre, nuk ka sen që nuk e din kë. Me lajmë, ndryshimet që ndodhen në vend tonë ka njerë politike dhe të ndryshme, i kanë do njerë që na du të miftu. A di janë do njerë se flasin shlirë, po në qka mëndojnë, qka shojnë, ata flasin kështu, pa dorza. Njën dhe ta Milaimi, sa orë të kone zhvillim të madhë, Milaimin e kemi këtu. Pra haj qeveria re. Shka po do këtash kjo qeveria re, që shpesheti, ti e ko pjesë e parlamentit në këtë fundit. Para se me bon kështu pak me full për qeverin, për shkak të gjithë e kena një lidhje të madhe e kena pos me njeriun më të madh të muzikës shqiptare, me Nexhmije Pagarushën. Që e kemi aty. Por me qenë se jemi në ditë zije kështu, me rastin e vdekjes saj, une e kam pos një lidhje Ti e ke pas një lidhje edhe emocionale, edhe fizike. Të kam thithash për dy sene, një qeveria dhe tjetra është vdekja e Bilbilit tonë në Nexhmije Pagarushës. Une kështu juve dhe këtyne trive kështu ju shprej gjithve ngushlime. Ngushlime gjithve dhe familjes. Ka me qenë një rnek i krejt kombit shqiptar. Çfarë lidhje ki pas me Nexhmije, mëse henu mas pari të tema e parë? Mas pari, para se me full për vete, po flasë për erë të parë për një njeri që se den askush në publik, njeri u ma meritor për kujdesjen e të madhes Nexhmije Pagarusha është gruja e aktorit tonë të humorit Ibrahim Krajkovës Lecit. Në shtasti se ke ditë detaj. Kom të gjithë pak, po denë këtë shkollë ju? Ajo ka qenë dhe është, do me thonë, njeriu i cili gjdo me nxes ka shkuja, ka bo buken edhe kafen. Është njeriu që është për kujdes shumë, me kuptohet me plot të tjerë se mu i mjuhy në hak, por në mesin e njerëzë që kam shku gjdo tretin me nxes dhe kam pi kafe me ta, e dilte me ato pijamet e bukra ka qenë, do me thonë, djetë so ka qenë zonjë e bukur e pastër, edhe gjithmonë sa e hap të derën musulmante, se duke di që është e pastër, unë u dathë shanë koridar. Hajde të këti e bon shëherli, hajde dathë mrena. E kom pas një lidhje me te fizike, por kur u ligështu këto mujtë e fundit, ma nuk kam bo balë me shku me pa. Me pa. Sepse nuk kom dasht Nexhmije Pagarushën me pa në shtratin e vdekjes. Por kam shumë kujtime me te, po ta them për herë të parë ty në emisionin tanë, që ate dhe Adem Demaçin i kam incizu me orë të tana, me kamerë të msheft. I ke incizu me kamerë msheft? I kam incizu me kamerë të msheft. Janë, do me thonë, 3 veti kam incizu për shkak dashurisë të madhe me kamerë të msheft. Babën tim, ndjes post, i cili më ka rrëfy momentin se si i kanë kidnapu forcat serbe në Sofali, atë edhe nanën time, e kam incizu Bacin Adem edhe Nexhmije Pagarushën. Me kamerë msheft, pse? Sepse kamera e msheft lejohet me elshu ndaj një njeriu që ti e donë, që ke plan, që shkam unë e plan me bo 3 filma dokumentar për këta njerëz,
dhe asnjëherë njeriu nuk rrefen diçka Ndoshta është më sinqert biseda, ndoshta është më qiltër. Janë gjona të jashtëzakonshme që mi ka rrëfy në Xhmije Pagarusha, edhe Adem Demoqi, edhe baba im. Cila është fjala e Xhmijës që ti e kujton më shpesh ti Milajm? Cila është rrethimi i saj që ndoshta mund të mendoj me publikun se ti ke qenë shumë afër me to, edhe i kujdes për vilbilin e këngës tonë. Në Xhmija ka qenë njeri, besoj sikur shumë njerëz të mëdhaj, që ka qenë ndomë në dësh, ka qenë njeri tepër melankolik, njeri shumë e vujtur, njeri që me detaje e ka kujtu jetën e vetë të femirisë. Ka qenë njeri që është krenu gjithmonë me vendlindjen e vetë, me fshatin e vetë, me gjithë shka. Por duhet ta them që ka qenë njeri super i lëndum nga mos përkujdesja e institucioneve shtetërore. Pse Milajm po thonë nuk kanë kujdes për Xhmijën, ka pas një penzion, po më duket ndryshe ajo. E ka pas një penzion të radio-televizionit të Kosovës, pastaj qeveria, mësa unë e majnë men, qeveria e kryeministrit Haradinaj ja patënda një ndihmë, cilën ajo e refuzoj, por në përgjithësi unë mendoj që apo ta marrë një shembull të thjeshtë. Në Xhmija një moment duke qenë fikolli vetën në shtëpi, domethënë pa përkujdesje se shteti nuk ka pagu një njeri që 24 orë të përkujdeset për te, duke kalu karafti librave është rëdzuar moni, s'dija këtë ndëgju këtë histori. Kam ndëgju, për te e rrethimin, në rrethim privat. Po, është rëdzuar moni edhe e ka nëzar moni, gjysmën e trupit, e ka lëndu shumë, dhe fati i saj që kanë shku 2 studente, rastësisht kanë shku dhe ja kanë shpëtu jetën. Për monit. Po, une kam pos një lidhje tjerë zakonshme me te dhe më kujtohet kur kam shku në spital, në emergjencë, krejt ekipa e mjekve jonë habit, sepse u këthjel njeriu, do me thonë u bon krejt bot tjetër, ajo bota humorit. Keni qenë të lidhën shumë ju të dy, emocionalisht. Me te, jashtëzakonisht shumë edhe me një njeri që është gjallë, që këm posë edhe këte idhull të dashurisë Shpresa Gashit. Unë ma dje i thojsha në Xhmijës, qysh si më konë veç ja 7-8 vjetë ma i vjetër e më martu bashkë me ty. Me në Xhmijën? Me në Xhmijën. E kam posë, do me thonë, andër, e kam posë ndash non, ndash babë, ndash dashni, gjithë shka në paketën e saj, e të njëjtin respekt, e të njëjtin adhurim me rujë edhe për Shpresa Gashin që është gjallë, sepse ne zakonisht i lavdrojmë vetëm të vdekurit. Por në Xhmija për mua është diamant i kombit shqiptar. U preft në pasën e Xhmije Pagarusha, e jetë gjatë Shpresa Gashit. Mirë, dalim të qeveria e Republikës Kosovës. Qysh peshet që përbomja mas pari LDK dhe vetëvendosje, ose vetëvendosje LDK. Në një qeverisë që tani të re, shiko, në plot raste, me qenë se këtu në publik ka disa zonja që janë zonja, edhe ato që janë të martume, e dinë edhe unë nga eksperienca, se ka plot prej neve që kur martohemi në fillim, dyqysh se begenisim njëni tjetrin. Nuk do këtë mirë, do këtë mirë? Ja, s'do këtë mirë, thuvaj me qitë burë me që jetën, po tani o vëllajt, s'ko ka kon bashkë që shku menu, s'ko ka kon bashkë s'ko më ka dollë burë mirë, ose më ka dollë gruja e mirë. Bashkimi i këtyre 2 partive ka qenë i panatyrshëm. Do me thonë një parti e djathtë, një parti e majtë. Të dyjat më të mëdojat për momentin? Eksakt, por unë mendoj që nisja është shumë e marë. Albini ka kriju një kabinet qeveritar shumë të mirë, me njerëz të mirë, me njerëz të ditur, edhe ministrat e LDK-s, edhe ministrat e vetëvendosjes, kanë kapacitet për me bon ndryshime. Qytetarët e Kosovës kanë votu jo për parti politike, po kanë votu për ndryshim kundër politikës të kalume që ka qenë një politik e keqe. Ashtë kritiku shumë baba i ministrit, ministri brendshëm Agim Veliu, po në pju thamë publikisht që ai vjen prej një familje super patriote,
baboj i Agim Veliut ka qenë bashkëluftëtor i Shaban Polluzhës dhe njeri nga njerëz ma eminentë e ndeshjes. Gjithashtu ka qenë, domethënë, zbashku edhe me gjyshin tim, me Arif Sherifin. Vjen ka një taban shumë patriotik dhe është njeri shumë i guximshëm dhe unë besoj që Agim Veliu si ministër i brendshëm ka me bën ndryshime brenda policisë, zbashku me komandantin e policisë kuptohet, dhe mos të flas pastaj për origjinën e Albulina Haxhiut që vjen poshtu nga një familje super patriotike, gjyshi i saj është legjend e ilegalitetit edhe vujtjes, poshtu Glauku që unë Sherif Konjufcën e kam mik, i burgosur politik, dhe janë të gjithë Albini që gjithë në kabinet janë njerëz edhe të ri edhe me kapacitete për ndryshime. Ç'është po duket që ndryshimi i njerëzve tash që janë pushtet, njerëz të urtë, i pranojnë simbolet e vendit, nuk bënë zhurmë ma ditë me gjithë ato sulme që i patën nga opozita, heshten. Tash janë do rregulla ndryshe sigurisht në shtet. Albini më ka befasu për të mirat ditë. Sepse i tha opozitës folni, po një më hypë natit shaljes. E tash ky ka hypë në kali, nuk është mirë të kur jenë në kali të jetës në për mahal më morë me do thmi që ta shoj nëmën. A kupton? Opozita atë ditë e ka zdesh vetën komplet lakureq për para qeverisë. Që ajo shumë reagim foshnjor, i vetëmi njeri që ka folë logjikshëm dhe që fjalimi ti ka qenë këshillëdhënës për Albin Kurtin, ka qenë fjalimi Ajredin Kuqit. Fjalimi i Kadri Veselit ka qenë fjalim shumë inatçor. Dhe unë atë natë kam botu një shkrem dhe kam thonë, Saran është mu këfjell njeri mbas 20 vite. Të shkëfjell Kadria ma herët, sot ishtë në pushtet. Ndoshta aty të kujtohet kër i kam pas thonë njëherë në salën e parlamentit, thash javë ke dhonë shtagën budalve, e budal po të rejnë me shtagë tome. Krahu i luftës, do me thonë 3 partit politike, PDK-ja, AK-ja dhe Nisma, për dalim prej Anton Qunit, ministrit mbrojtjes, që i boni thirrje Rustem Berishës e Isen Berishës me shku në kabinetin e tij, Rene, do me thonë, tha që mu s'mintereson ideologjia ju i përkatësia politike, të gjitha këto 3 parti i kanë largu njerëzit më të dashur të vetë, bashkëpunëtorët më të ngushtë të vetë, dhe për më bot dikushit në PDK, në AK dhe në Nism, u dasht me isha 24 orë, më bo shumë problematik për balë tyne, e pastaj me ta qunim set, shefat, edhe me të thonë ty shefi, më ka qu shefit e ti me dve qka po dënë. Ose hajde. Hajde, ku po dënë me kanë. A i kanë qu budalt në për ambasada, a i kanë qu budalt në për ministri, a i kanë qu njerës ma hajvanotin ma të madhë e kanë fut në për institucione. Këta tjerë? Këta, qëta. Etash, Albini, nuk ma merë mendja që ka mu bazu në shtyllat hajvanatit. Albini dohet me u bazu në njerëz të ditur, në njerëz që kanë kapacitete, sepse ma qef kam unë me nejme një kundërshtar timin ma të modhin politik, i cili më kritikon, po që është i ditur. A e ke po ti gruja, po flasë për grun time, se zgudzoj me folë për grun tome. Falë beleresht. Okej, por gruja ime me ma bon një avë ditë resht ani të njeri dohna, përse se s'kam qa me folë. S'kam i thonë. Shpesh erë që atë gjuhet tjetë, pëse s'po që është Miloante, jo këtu më bërtet edhe shkon një të bon s'ka interesant. Adem Demoqi, po e përfundoj përgjigjen time me një citim të Adem Demoqit. Tha isha në Burg, në Kroaci, edhe më tha një burgosër serb, Zotni Ademi, maj me që më jam unë edhe gomari jam se sa ti. Përgjigja? Tha dhe me të hotri, thash qysh, unë mendova tha që po më fynë. E pse, tha se na jena 2 vetë, ti e 1 vetë.
A do më thonë shumica e bën mendjen. Gjithmonë kur ka vlim të ideve, ku ka debatet ndryshme, që këta muzikantat për shembull, mos me bo pak muhabet me zveti, jo mirë kape qit not, jo qiton, del tamam krejt tallava dhe bëhet muzika su gjuk i pejës. Bëhet lëmsh. Mirë, që të mërmenja, a du të me hek taksin Albini, kryeministri jonë? Tash, pikrisht pse Kadri Veseli ka thonë mos e heq, Kadria faktikisht e ka rëxu Ramushin me taks, unë e këshilloj Albin Kurtin për hir të Kosovës edhe për hir të miqve tonë Amerikan dhe Evropian, duhet me heq taksin sa më parë. A du të më zavendësu me reprezentativ? Asnjë zavendësim Albini nuk duhet me bë para konsult me Bashkimin Evropian. Ka deklarim fushat që ka po thonë kena me boto atë zavendësimin me mos tjetër. Dëgjë, plot sene kanë thonë fushat, i kanë hongër fjallët. Ma mira me na i hongër neve fjallët, se me javë hongër fjallët Amerikanve e Evropianve. Që po ta spjegojnë në kështu. Hongër vetit, fjallët. Exakt. Shiko, në qoftë se një shpi, tonën, ta kanë ndërtu baba ytë, prej temelit e deri në kolum. A duhet me vetë ti babën në herë mi thonë, babë, që shë kështë bon të soj shpije. Një shpi që e ke maru vetë, kur dush e rëgjan. Shpinë e Kosovës, lirinë e Kosovës, e kemi ndërtu me NATO-n, me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Ti esh i bindur që me më thonë Amerikanët dhe Evropianët, dile banu dordolec, e rre që ato midis bore, unë që ato dalë rri. Me thonë doje me grua adash. Me gru isha do nesër, me thonë, halo ma kolaj. Por, duhet me dit Albin Kurti, që politika nuk bëhet me qefe që shiteket dikuj. Serbia, që po ranë Vučići, na ka damtu taksa. A diso e ka damtu taksa Serbin. Sa miza kur lëshohet në shpindën e elefantit. Ani e kanë pretekst për thua ta? Vetëm pretekst. Lete heq Albini... E pse na mos të pas pretekst taksën? Na, për shembull. Për një joje. Më falë, na kur farë pretekst si nuk duhet me pas, për pos me bo Kosovën shtetë. Albin Kurti duhet koncentrohet në shëndetësi, që fëmijët tonë mos me shku kur smuen Maqedoni, në Turqi, në Gjermani, që na mos mi qu pacientat edhe në Beograd. Albin Kurti duhet të koncentrohet në sigurimet shëndetësore të punëtorëve, në arsim, mos me prodhu doktorat shkencav analfabeta e njerëz budall me diploma, do me thonë duhet të pastroj krimin e organizum branda për branda policis e prokurorisë e gjykatave. Këto janë detyrat e Albin Kurtit. Dialogun me Serbin? Dialogun me Serbin duhet me alon plotësisht në kompetencë Amerikanëve dhe Evropianëve. Kur të vjen marrëveshja, ulemi e studiojmë, edhe atëre mund të flasmi, edhe t'ju themi atyre që kjo marrëveshje nuk na përshtatet neve, do e qojmë në parlament nuk votohet. Gjohë sa ta thonë, duhet me nënshkru? Po nuk na shtin neve me dhunë, Amerikanë dhe Evropianët, po dojnë me ullë Serbin me neve. Serbia nuk ka interes me bisedu me neve. Serbia as për tymin e Obiliqit nuk ish ullë me fol me neve. Po Serbin po e detyrojnë me fol me neve. Pse? Pse është interesi Kosovës? Se kemi 1700 njerëz të zhdukur, që Serbia i din ku janë kufomat e atyre njerëzve. I kemi arkivat, i kemi dokumentacionin. Pastaj, mos harroni bre, 1 milion mërgjimtar kalojnë mrena vitit në për Serbi. A mund me kushtu në qos Albini hek taksin në elektorat vetin? Dhe nuk o zavendëson me mos tjetër. Albini letjet i bindur, letjet shumë i bindur, në qoftë se i banë qëto ndryshime, në qoftë se qytetarët e Kosovës nuk kanë me vujt për ujë, për barna, për rrymë, në qoftë se qytetarët, në qoftë se fëmijët tonë të Kosovës nuk kanë me shku në shkollë me çanta 16 kg, po kanë mi pos kushtet e mira. Në qoftë se Albini ndërton qerdhe, që nonna tona kur të lindin e i ban beba 1 vjet me qunë qerdhe, pasha toke, pasha qilë. As lopëve s'kom ju interesu taksa, se lemon njerëzve që ecin dy kam. Që ka s'pirë në Milajnë për thusë? Ore, qka na vynë ne taksa kur po zbrazet Kosova? Qysh mëre nuk ju vjen marrë këtyne njerëzve me folë për patriotizëm, po kuj pjallom na Kosovën, veç latë mëre dojnë me na metë në këtë vend e krokodilat.
Po kush do me nejnë këtë vend ku për ditë njerëzit veç të ikë? Ja pyeti nona tona, pyeti gruan time, pse i shtin fëmin e vetë me mësu anglisht e gjermanisht? Të tonë jena ty përgadit fëmin tonë për me ikë jashtë. A ka mundësi monale, Milaim, kjo? Po qysh s'ka mund, qysh nuk ka. A on let. Po let është që se Albini koncentrohet në probleme sociale. Albini duhet me umor me filterat e Obiliqit. Duhet me shku me burgos një 10 vetë, me thonë pse bashkimi evropian, deri sot, di ka dhonë 80 milion për filterat Obiliqit, e pse fëmijët tonë me vdek për i kancerit. Ky duhet me ka problemi për Albin Kurtin. Ju na mu morë, qa po thëtë Vučići, 24 orë si të qohëm, e deri të flajnë fëmija tonë, familje tona, Vučići Serbia. Vučići Serbia i tra numër e njerëzit. Duhet me ditë qëta fëmijët Kosovës. Sot janë 2 ushtarë Amerikanë në Kosovë, veç 2 ushtarë. Këta mujnë me flajtë qetë. Po me bo zoti vaki mu tranu Amerika dhe Evropa, me thonë, hajde mernu ju doni mejdan me Serbin, qka bujna na? Na e sulmujmë tani si molin e zi. A e sulmu molin e zi? Gati u bënëm, veç nuk në premtoj koha se kem të... Po na mëre helikopter, mëre skena. Ja, i kem një 2 për më dokët. Asë një helikopter se ki përndim të shpejt, mu bo një akcident në Pej, në Gjilan, Prizren. Je me ndohë ushtarak. Po jo bre, s'ka bre, nuk ka bre. Ej, qytetari Kosovës vun për barna. Qytetari Kosovës, pyti qëta publikun, kanë shkojnë me vizitu në spital. Duhet me jaqu qarshafin nonës e babës spital. Qarshafin duhet me jaqu. Është të vërtet? Imagina, nësë kem qarshafa, po levre. Po thu që kriminalizit duhet më koncentru në punë sociale. Po merë ma një kongë, qito se më nërvëzove, që ta shmë qite pejtoke, në ta qëtësona pak. Apo të plaknu një konga? Pa i ti jo, po më do këtë se ki këngëtare ka ardhë prej... Unë e me kënu zdivic, mune me taknu, qëfa konga me taknu? Qëpar për tënë, qëpar, lebi qëpar, bre? Jo, se tani... Prej të lavaz, deri në perë, cilë me tënë? A di pëse s'kam qefti me kënu, se apet sa apet kënon ma mirë, se ramushi kështu që s'mës këna. Po thua, marketing e këthejme pas pak me një kongë, me Milaimi, se ju ka tek një kongë.